Poezi kushtuar një mikës time apo një shoqës time e cila më shkron në privat dhe më tha, të lutem, ma kushton një poezi se unë shumë herë të kam dëgjuar ty dhe sikur ti që i thua poezit, asnjë nuk mundet mi kushtuar, por ti kushton më një poezi për jetën time dhe buajtjet e mia, dhe ma ke shkru historien e tërë, e unë tash do të mundona t'ja kushtoj një poezi motrës apo shoqës time, e cila do t'ja kushtoj këtë poezi me titullin Loti i një vajze e time. Dikur ishe e vogël, vetëm 8 vjeçare. Jeta qenë ka e vështirë, sepse unë si fëmijë nuk kuptosha asgjë. Jeta njëherë ishte lumtur për mua, sepse kisha nënën, baban, 4 vëllezër dhe 4 motra. Edhe mendojsha se jam vajza më e lumtur e kësaj bote. Kështu që ishin pushimet verore dhe mua erdh dhe më mori daja. Shkova te dajt, si çdo fëmijë që gëzohet e kënaqet, e jetë e lumtur. Ashtu edhe unë isha aq e lumtur, sa që doja të fluturoja nga gëzimi. Kuptohet, gëzimi ishte i madh, sepse a ka gjë më mirë, më lumturi e më kënaqësi se kur shkon te dajt. Nipat dhe mbesat, dashurien dhe lumturien më të madhe e gjajnë të dajallarët. Ashtu e pata gjetë edhe unë. Por nuk e dita që ajo lumturi, ajo dashuri që e pata gjatë atyre ditëve do të më kthehet në lot, në vaj, në pikëllim. Sepse isha e vogël, vetëm 8 vjeçare, dhe një natë pa pritmas në familjen time ndodhi një tragjedi, por unë isha shumë e vockël dhe nuk e kuptosha dot sa duhet çka ka ndodhur. Atë natë në shtëpinë time, telat e rrymës kishin pas marrë sfoj apo ndesje. E gjithë shtëpia ishte mbuluar në plak dhe në tym. Ishte ora 3 e mesnatës. Të gjithë kishin qenë në gjumë. Të gjithë familjen time atë natë e mbyti tymi. Më vdiq nëna, më vdiq edhe babaj, më vdiqën edhe motrat, më vdiqën edhe vllaznit, e unë mbeta e vetmuar, sepse vetëm unë shpëtova. Atë natë unë isha të dajallarët, ndërsa ka kish pas vështërsi të mëdha. Të gjithë i kishte mbytur tymi zi, sepse i kish dhënë pa përgatitje në gjumë duke vjetur.
prej asaj dite sot, unë asnjëherë nuk pata lumturi, asnjëherë nuk pata buzëqeshje, asnjëherë nuk pata dashuri, por vetëm lot e zemër të përbluar. Si qenë ka jeta, kështu e shkruar. Si qenë ka jeta, kështu e gatuar për mua. Të më shkojnë 4 vëllezër e 4 motra, nana edhe baba. E une mbeta jetime kësaj bote. Mua më rretën ndaj Allahut. Ata u kujdesën edhe më shumë se për fëmijët e vet. Mua më këqyrën sikur ti isha një angel i zbritur nga qielli. Mundonin sa më mirë e sa më ëmbël të më mbanin mua. Por unë isha e vogël edhe së disha çka po ndodh me mua. Një ditë fillova të qaj dhe të tham, ku i kam nënën? Ku i kam babën? Ata nuk më dojnë mua. Pse nuk vinë me marë? E shkreta une, nuk e kam ditë që kanë vdekur. Unë mendojsha se nuk më dojnë. Por ata nuk më tregojshin, nuk deshin të më lëndojnë. Më thëshin, ata të dojnë ty shumë, shumë të dojnë ty. Por kanë ca punë, ti e di që jo verë, e nuk mujnë me ardhë mjerë. E gradualisht, une po rritem të dajtë. Po filloj t'i kuptoj gjërat më mirë e më rrjedhshëm. Dikur e kuptova se familja ime u shua. Të gjithë janë të vdekur. Unë nga ajo ditë e sot gjithmonë lotin, vajin, pikëllimin i kam në zemër. Asgjë nuk më bën të lumtur, sikur edhe krejt botën të ma binë në duart e mia. Po nuk jam e lumtur. Nuk jam që s'kam nën, s'kam vlla, s'kam motër, s'kam baba. Si mund të jam e lumtur? Gradualisht me kohën rritëm me dhone. Dikur edhe u martova. Mendova se do të ndryshoj jetën pak e do të quhen dhembje të zemrës. Në fillim, vërtet isha e lumtur, por zemra dhe shpirti asnjëherë nuk qetësohen, sepse kisha dëshirë të kisha gjallë prindrit e mi, të paktën sikur bia kur shkon në të pam, e une të pamin e bëjtë ndaj Allahut. Nuk kam tjetër përveç ndaj Allahut të mi. Ashtu që jeta më rëndoi shumë. Dikur edhe u bëra nën, Zoti ma falin një djalë. Por jetimin çdo kush e shkel, me jetimin çdo kush luan. Ashtu filloj edhe burim të luan me mua. Edhe gjithmonë i kam thënë, mos luaj, mos u tall me mua se jam zemër djegur, shpirti përvluar, zemër e sakatuar. Por në fillim më donte, më ruante, kurse tash çdo ditë më shkel, më shab dhe më rrah. Ditët kalojnë, unë gjithmonë mërzitem edhe më tepër. Por një ditë edhe më dëboj nga shtëpia. Meta rrugë
Fillova duke qa e duke mallkuar vetën, e duke thonë, o Zot, të gjithë mi morën mua, ata që i deshta, e mua më labe të buaj në këtë jetë, më labe të qaj mi lotë në sy, po pse s'më morë edhe mua? Mu do se zgjeta një problem e zgjodha dhe u bëra nën me fëmijë. Por tash edhe ata e humba. Edhe ata e humba sepse jetim jam, s'kam krah, më shkelën, më rrahën dhe më dëbuan nga shtëpia. Edhe pjesën e zemrës time ma morën djalin. Unë mbeta zemër e lënduar. Për atë po tham dhe po qaj me plot lot në sy. Kjo është loti i vajzës jetime, që ja kushtova një shoqës dhe një mikës time. Prandaj, Zoti të ruajt, shoqja ime, mikja ime, motra ime, nga zemra ta thash këtë poezi.